Romani i Besnik Mustafaj u bë objekt i ekranizimit kinematografik në filmin që në gjizje të ti u krijuar nga regjizori duke pasur ndërmend imazhin e dy aktorëve, Anila Bisha dhe Neritan Liçaj. Çfarë ka të veçantë ai libër që të përpiu? Jam edhe unë këtu. Kështu, Besnik Bisha shkroi skenarin bazuar në librin Vera Pakthim dhe ja besoi rolin e Sanës bashkëshortes së tij, me të cilën nuk ishte bashkëpunuar prej 20 vitesh. Ky është një roman i hershëm i Besnik Mustafaj në viteve 88-89, para 90-s. Sigurisht, edhe atëherë nuk ka këlluar pa vëmendjen nga lexuesi, por njësësi në një bisedë, më thotë një shoqe, që orë ta shohim njëra të kështu, nuk e diskutuar për temën, edhe më herë rilexoi, thash po do e bëj. Ishte kaq e thjeshtë. Po thash do e bëj film. Çfarë gjeta sot tek ai roman, mbas atëherë nuk e të them që ishte kjo që gjeta sot. Gjeta fenomenin e pritjes të pakuptimit deri në budallallik, i gjë i cili besher nga ne vlerësohet si një fenomen pozitiv, si një diçka që e dobishme. Në rastin konkret është një vajzë që pret dashurinë që dikur e ka pasur dhe pret që të rikthehet prapë, kështu që i shkon gjithë jeta duke pritur. Unë jam kundër këtij koncepti. Mendoj që jeta duhet parë në çdo ditë, jeta vazhdon. Kjo që arsyeja parë, pastaj të tjera ka se duan, vetëm spunto e parë që e kjo që mua më duk një gjë jo normale që të rrimet presim. Unë kam menduar dhe është si kërkesë rojzeriale për të thënë që vitet më të luntura të kësaj vajze kanë qenë në kohën kur ka jetuar. Gori, po ti? Sana? Por të ti tja që bukur ke për të parë. Kur ka shijuar jetën, do nëse edhe në atë kohë ka qenë një kohë të mërshme, kohë kupimi, kohën e luftës dytë botërore, gjithsesi ajo e ka parë jetën më të këndshme, më të bukur, sepse ka pasur dashurinë brenda vetes. Ndërkohë tashmë, ajo jetë ka ikur, nuk është më, edhe është e bardhëzi. Absolutisht më erdhi figura e Anilës dhe figura e Neritanit. Me Neritanin kam më bashkëpunim më parë, kur kam shkruar skenarin, është shkruar duke marrë parasysh këto dy figura. Pra, që në fillim unë kisha vendosur që këta janë dy personazhe të cilët do dhe një kuptim duke parë edhe aftësitë e tyre aktoreske, unë kam ndërtuar dhe skenarin për mos të humbur asnjë element që unë do doja që të ishte prezent në film. Është një personazh shumë kompleks, është një personazh i cili është ndërtuar mbi surrealën dhe për këtë arsye ka qenë një rol që ka pasur shumë vështirësi. Në shesh xhirimit pothuajse çdo ditë ka patur skena emocionale. Unë në fakt kur fillova xhirimet erdha edhe pas një fatkesie familjare, s'kisha vetëm një javë që kisha humbur nënën time, por gjithsesi puna është punë dhe ndoshta dhe kjo gjendja emocionale që unë e kisha të karikuar më pas e më bëri mirë edhe për rolin. Them. Edhe unë e mendoj se e kam si një bekim nga anë e saj. Anila Bisha e emocionuar në premierën e filmit, kujton bashkëpunimin e parë me Besnikun dhe rolin prej të cilit rëmbeu mjaft vlerësime dhe çmime. Në fakt, e ndje vetën me fat që kam pasur një rol të tillë dhe jam e bindur që një rol i tillë nuk do të kem shansë që unë ta kem në karrierën time. Jam e bindur për këtë. Është bashkëpunimi i dytë, bashkëpunimi i parë atë e ka bërë me disa kupa si aktorja më e mirë, kështu që po që se mendon që këtu do jetë më mirë, okay, do ketë filmi disa kupa më tepër. Përmes Sanës, merret roli i Gorit, i cili vjen prej ëndrës së saj. Ke premtuar që do të më plotësosh çdo dëshirë. Do martohem. Bes Bisha, ka, dhe më është ajo që thatë juve, ka le të themi, ka për skenar, Verën Pakthim të Besnik Mustafajt, dhe më tha që në të shkruajtur, kur bëm takim në parë, që folëm, në të shkruajtur tha gjithmonë më dilte të figura e Gorit, më dilje për para syshti. Pra në një loj mënyre mund të themi që ishte një rol i paracaktuar për mua, për si e shikon të aji figurën e Gorit, për parametrat e mi fizik, interpretativ, psikik, si aktore, tjere. Pra, le të themi që ishte një rol që ishte shumë pranë meje. Subjekti është një vajzë e dashuruar që në kohën e luftës, adoleshente, me një, ke parasysh, të rinjt poet që përfaqësuan
të majtë në kohën e luftës që është Gori. Në atë rast, Gori në marrë në Gjermanë dhe nuk merret vesh fati i ti, por nuk thet më kur dhe Sana që rrie pret për gati 30 vjetë dhe një dit e këthen, le themi në ëndrën e saj ose në suposhjencën e saj, për të kryer 7 ditëshin e krijimit. Kjo është metafora shumë e bukur, të kurorëzimit, të muaj të mjaltit në thonjza dhe të 7 zanishës. Dhe më thënë, është ka metaforë shumë të fortë romanit, cilin filmi për mendimin tim e për cilë dhe zakonisht mirë. Besnik Bisha i ka qëndruar besnik Mustafaj, e ka qëndruar shumë besnik, nuk se ka lëvizur nga romani, vetëm se e ka përkthyer atë në imazh dhe ka gjeti shumë të bukur izoriale për mendimin tim, që është koha e tashme, është në bardhëzi, pra se presupozohet që Gori vjen në suposhjencën e Sanës 30 vjetë mrapa, diku 30 vjetë mrapa. Dhe e tashme që jeton Sana është në bardhëzi, kurse e shkuara, retrospektiva, koha e luftës është me ngjyra, sepse asaj ka mbetur jeta atje, te njohja dhe ndarja pa pritur me Gori, në është qeti shumë e bukur. Përse nuk the... Por edhe vajza, Rea Bisha, si një surpriz, nuk mungoj në këtë film. Jo, pak. Vetëm 10 minuta. Ka qenë e vështirë sepse ndihesha më përgjegjëse, kisha përgjegjësinë shumë më të madhe sepse përveç se kisha babain tim regjisor që do më kritikonte, ishte edhe një staf i tërë që në fund do thonin është vajza e tij dhe mban me të mira, por ndodhi totalisht e kundërta. Ishte një emocion dhe një eksperiencë e mrekullueshme që jam tmerrsisht e lumtur që e kam kaluar dhe kam përjetuar. Kam qenë prezente në çdo skenë të xhiruar dhe për aq kohë sa prezantoja personazhin kryesor, më ndihmoi jashtëmase që isha në kisha maman time pranë meje dhe shikoja gjendjen e saj emocionale që thyja dhe unë sa më shumë në rol. Emocioni i veçantë kanë qenë skenat që kam me maman time që shpesh herë më dukeshin pak komike në fillim kur i mendoja në kokë, por kur fillonte ai çaku dhe aksioni, kur ndryshonte çdo gjë dhe dukej pak e pabesueshme që njeriu mund ta kontrolloj veten në këtë lloj situatash. Puna është punë dhe duhet bërë sa më e mirë për personin, individin, unë për regjisorin dhe në fund për babain tim të rast. Edhe për maman time, si ndihem, shpëtemi. Vajza ishte një zgjidhje në kuptimin, pas, jo një gjetje e madhe, janë dy kohë, janë dy moshtë ndryshme dhe më qënë se i me pi gjanë shumë me të amën, ishte një loj zgjidhje që për problemin, pasaj problemi erdi tila jo në Bethasoj, është një aktore shumë e mirë. Nuk është futur thjetë si e mash, po ka rritur bëhet personaj shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm film, i cila në fakt në të tërën e ndimon shumë qëndrimin e kësaj, ose justifikon qëndrimin për klasë pritin e kësaj për një kohë për 30 vjetësh, të dashurin që t'i kthehet, është ajo pjesë që ajo e reflekton sa shumë e ka dashur në atë kohë. Kuptimin e një veprimit pa mend ose një kotësie që bën ky personazh dhe them se i shkon shumë. Pastaj edhe kështu nga ana artistike, regjizori mendoi se është një titull që godet. Veprimi i kotë është se pse personazhi i Sanës sakrifikoi gjithë jetën e saj për dashurinë, në kuptimin që u mbyll brenda guaskës së saj dhe nuk shikonte për te dritares së shtëpisë së saj, në kuptimin që jeta është e bukur, jeta vazhdon, njeriu duhet të reflektojë, nuk duhet të ti nënshtrohet së keqës. Ky është një film i mirëfillt autor dhe mendoj se duhen bërë edhe filma autor, filma të këtill, nuk duhet menduar vetëm për të mbushur sallat e kinemas me filma komercial. Shpresoj që ai që e don kineman dhe që e një kineman ta pëlqej këtë film. Për shkrimtarin Besnik Mustafaj, bashkëpunimi me regjisorin Bisha është i dyti. Më parë ne kemi bërë bashkë filmin Mao Ceduni, që është një ekranizim i romanit tim Daullja prej Letre. Ky është një roman tjetër, Vera pa kthim, por në rastin e parë unë kam bërë vetë skenarin, kurse në këtë rast nuk kam bërë skenarin dhe sinqerisht asë nuk e kam lexu skenarin për para, sepse doja për mua ishte e rëndësishme si autori romanit të shihja çfarë interpretimi do t'i bënd të romanit tim në mënyrë të pavarur një kineast, një cilësie shumë të lartë si që është Besnik Bisha. Është një film absolutisht, si që i thonë në gjuhën
kinemas film d'auteur, pra film autori, është koncepti i zbërthimit veprës, loja e dy aktorëve kryesor që është Anila Bisha dhe Neritan Liçaj, por edhe episodiket që ka Rea Bisha që janë shumë bukur. Është ka qenë një film për unë asnjëherë si autor romani nuk e kam parë këtë vepër si roman. Jo, sepse është një ëndër. Është një roman 300 faqe ku tregohet një ëndër nga fillimi në fund. Dhe se si mund të bëhet kur vetë kinemaja është një ëndër, domethënë se si mund të bëhet një ëndër të bëhet të shndrohet në një ëndër tjetër, unë nuk arrija dot ta shija si autori romanit. Ja ka arrit Besnik Bisha, ka arrit gjërat çuditshme, një ëndër brenda ëndrës, domethënë jam shumë i lumtur që e shoh romanin tim në këtë formë kinemaje. Leonardi ka qenë drejtor fotografie në këtë film dhe është filmi i tretë që unë kam bërë me Leonardi, kam bërë Zemrën e Nënës, kam bërë serialin Millennium dhe këtë film. Për hir të vërtetës, Nardi ka qenë, erdhi koha që themi ka qenë, është gjë e trishtueshme, një mik shumë i afërt imi. Ka qenë i pari që ka lexuar skenarin, edhe përpara Anilës. Me të mbaruar skenarin, unë ja dërgoj Nardit me email se jetonte në Athinë dhe pas pak, për them, më rreth 2 ore, 1 orë, më merr telefonin, më thot, po më thesh shpirti, po më thesh gjoksi. Çka ke i thashun? Jo, tha, lexova skenarin. Këtë ta bëjmë këtë film. Ishte aq entuziazm, aq dashuruar me këtë film, sa që në kam humbur një mik shumë të madh, ne të gjithë kemi humbur edhe një mik në kinas të madh, por nuk e di, ai këtë film e donte shumë. Ne për natë flisim, diskutonim, çfarë bëja unë këtu, e dinte gjithë andaj. Dhe për koincidencë të keqe mund të flas në këtë film edhe asistenti regjisor im, asistenti i parë, nuk jeton më dhe i u largua nga kjo botë në mënyrë të papritur dhe shumë të dhimbshme. Ditën e fundit sapo mbërrimë me xhirimin. Edhe ky ka qenë personi i parë me të cilin unë kam folur kur fillova të ngrej grupin. Bëj një telefonat, tash jeta është bërë e tillë se secili ka punën e vet, dhe them, andoni them, do të punojmë prapë bashkë në film. Po, të thonë, edhe në koincidencës të dy nuk e patën, nuk i lejë Zoti për të parë të film në premierën. Në gjë të rështushme, për sot kemi arë për të gëzuar edhe për ta. Zonja Zana Petri, e pranoni si bashkëshortin tuaj, Zotin Agim Kodra, në gëzime i dërim, në të mirë dhe në të keqë, në pasuri dhe varfëri në çdo moment tjetës? Po. Figurat të njohura të kinematografisë shqiptare, por edhe profesor të regjizorit, nuk munguan në premier dhe nuk i kursyen duart trokitjet për Inein. Më mirë mirë që e të satë shumë shumë një që kohën e ka për që rratë të shqime. Sana, më gëdi. Unë i mbaj me në gjirat kretë ndryshe. Kanë kaluar shumë vite. Nuk e di mua, po atyre ka filluar të na qelbet kujtesa. Si qelbet kujtesa? Qelbet. Edhe ku tërbon, si ku foma një kafshë të ngordhur në verë.